Yo, përshëndetje Shqipe, mirë se ardhët, teni vite e re për gaming. Sot Shqipe kena me lytë lojen Internet Cafe Supermarket Simulator 2024. Edi, ma keni lytë ju këtë loj. Vini sekund. Okej, okay, e qita për iskomin posht, edhe po vazhdojna me loje New Game, emën pjallo Berisha Supermarket. Qishto? Welcome to game, do me thonën. Koka pak e shqipe si ajo loja, sikur ajo loja e shqipe që kena lujtën Internet Cafe Simulator 2. Që shto e shqipe, po se dimo pse po i ka lag shto. Moshën blur pas ka shumë bre. Moshën blur ku është mërë? Moshën blur i mja hej krejto vlo. Që qish pas ka moshën blur shumë e shipe. Berisha Supermarket. Në fakt kjo sëshbi Supermarket, po nejse. Mision accepted. Shka të t'me bo? Përshka 15 për një. Tepki. Okej. U dufka me shku po get qëto. Me bli, jo veç. Kësene me bli. Kësene me bli. Mi bli do qësene për bërlogje. Steps switch out of the trash and start cleaning. Qishto? Na gjithesh pak. Mere që ton, edhe kej qëto bërlog e mi qit qëto. Jente kompiteri. Open the web browser. Po? A buy market. Purchase monitor, aha. Po thot me blini monitor. Jesh një hera sa i keq. Një tastier që si topt, një mouse që si t'keq, një shtëpis qipe që si topt, edhe një tavolin, tavolin, edhe një karrik. Veç pak shqipe ta qesë vizko minone tjetër, se s'po shoku gjoshimi pas pak. Ok, shqipe që ku u këthim, ta shqip tina që tu. Ti blejna. Kusho dhe shqipe?
Dhe më shkruni tash në personal pase jëm të bo video. O, ma sanej, në që herë kë posta. Oj! Që ishë morë pi gjurë ashtu? Op, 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 kadaj, kadaj, ku jeni sa vde? Ku po ta me njës pa e hek për login? Gjusë qëtëm për log. Ha, e mora tavolinën. Ta shtit. Qëto. Qëto. Shërmer qëfar monitori. Kësi monitori kur kum pasu, ne? Kur e kum pas qip e kësi monitor, jo ne. Kur i kum pasëm 10 vjet. Kur kum pas që si kompjuteri dëptej. Halla e moj men shqipe. Halla e moj men shqipe far kompjuteri të keq kum pas. E mërë shqipe kur që nuk është që kjo që e kam tasha u punaj tjetri, kakakaka. Para se me pas atë far një far. Para se me pas shqipe një far laptopi. E më shqipe mi jo kalzu far kompjuteri kum pasën e maherët pa atër si më kanë të bo YouTube. Kum pas shqipe kompjuterin kanë tel grafike të integrume. Edhe u konë as Intel i 3 su konë shqipe, u konë Intel Pentium u konë shqipe. Pentium u i shqipe para me në far kompjuteri keq. Qështut? E qila dyqani në erdi jona me njere. Nime, anime du t'mja shu këtaj kësaj kompjuterin a. Okej, e automatik po kështon 850 vëta, jo valla njerë jo. Qa, ka që pak? Non të ero. A, me shku me... O, vlo, ku me lonu në këtë fisë kam tem tash. Së jëmë të ditë është i be. Okej, okej, shqipe që ku këthy ma petë këto vlo. Së po di ka me lonë facecomin se najtë është ora, jam paret. Kënena është leveli marketit edhe i internet kafës. Këtu poshtë është... Shë aja jemi, edhe me thonë energia jeme. Së po di vlo ku me lonë këtë facecom. Son e shqipe që jëmë të bërë rekord me GeForce Experience. E facecomi jenë poshtë më ka dalë edhe mu ka dalë këtu. Në ekran e kam. E s'po kam as ko, i shqipe s'po kam as ko. Po menoj s'po kam as qysh mi abo adin. Ku me lonë facecomin. Se kjo GeForce Experience e ka. Që e ka një tjeqe që kamerën mund është me lonë veç nalt. Knena nalt. Poshtë që to dhe poshtë knena, nuk mund është me lonë dikun ma në mes, adin ma nalt, adi qka.
Ashtu si pe ta apaj market, ta blej këton ta blej një kësive një shelf qështu. Në është i punëtor, jo. Qëtu me blje këse ha? Gjështu. Që ta? Ha? Ma që të shelfin të arrojt të allot qëto. Okej, hasë të ma prunë edhe ushimin. No, pop. Të shqipë do të milion këta. Qështo? Shqimi shqipë pas pak, pas i tilojnë ashtu në përvena, qështo shqimi pas pak. Ok, shqipe, që ku u këthim në këtë, do me thonë një kena dhe dy veç. Veç jëmë të i gjithë shqipe që atë se prap funksionan, atë në... Unë është me i shtine për shelfa. Kjetër kush mjallë shukë të kompiterin. Ska drita. Qështu? Ti porositi shqipon edhe një dy drita. Qëtë të lamps, se Qështu se Tero vlo. Qështu A që Qështu edhe qëto një e që herë krita pak vlo e më shela të qanin. Shqito jera në kujenis. Aj, pjashe dhe qëtina. Qështu, e pimu shqe në shelfat qëtu. Qështë të qmimin pjallu. Opa.
Я лё 3. Я лё 4. Пейзер 0. 3 и 5 9. Ксе я лё 4 и 50. 4. Пик 50. И что? Kto? Vezs meg így fiány ilyen post, és akkor mir. Azt hogy kis to? Komos fiány, ne? Hey. Vamos pra vamos ver, né? Com carne e com, tá dando. Vamos piar, né? Acha. Por que foi aí que amorcou? Kujem i pak ukto faktura. Če, farfata. Kujem i pak umar. A bil, čo kukulka? Kontra nunk ta snopa. Škaj to hodiška. Tot me hije me bjeve një kësi një kashier, shipe. Se e kashier, se... Shtrejt marë. Po, këm shkuar në kej parë, pej. Që ma pruni me shabjerë.
Okay. Oi, chick, bra. Ljuj, ten vlomek nas napa, ej. Deixa pac, deixa pé, deixa pac. Ok, shipet që ku këthim. Ku shipet sa puna. Can hurt you, Kate Moore. She met him so tonight, huh? God, I'm not going to score in the same way. Tot me prostit edhe një shelf, po sa ke shelf i be. Shelf. Ketë 140, a? Dhe ma vë një. Qashtu?
Что? О, во, эй! Ку-ку-ку-ку. Что? Хм. Ку-ку-ку-ку-ку. Шипе. Шеди шен, кта нешт каш пргут, мрвло. Что? Edhe që ti në tja shëj këtë farë kompjuteri edhe që avdi shko bjerë flejse. Çashtu. Çashtu. Hajde del. Shikoj tash shtëpia jam unë play. We're not sleepy, po kur flenë mor vlokë njëri? Ne isë në vishë përboj save. Që që shipe që kjo ke dhe me thonë pjesën e formë e këtë tjojnë, që ose do një pjesën e dytë. Mosarëni me bo like, share, comment dhe subscribe, shimi video në tjetër. Miro pa shumë shipe.